Ferri nga moti ekstrem është rikthyer sërish në Europë. Temperaturat e larta janë regjistruar në Rom dhe Milano, duke detyruar banorët dhe turistët që të kërkojnë mënyra për t'u freskuar, ndërsa vala e re të nxehtit Nero po godet Italinë. Sipas agjencive të meteorologjisë, temperaturat pritet që të shkojnë deri në 38 gradë Celsius për të paktën 5 ditë radhazi në shumë zona të Italisë. Në të paktën 16 rajone është aktivizuar alarmi i kuq, me autoritetet që këshillojnë njerëzit të mos dalin në orarin e pikut të vapës. Është shumë nxehtë edhe në Francë, por ne preferojmë që ta përballojmë atë në Itali, pasi kemi shumë për të parë. Roma është një qytet i mrekullueshëm dhe bukuria që ne shohim e bën të nxehtin të përballueshëm. It's really hard for me and that's why I'm putting Është shumë nxehtë për mua, prandaj po vendos krem dielli. Në Gjermani nuk është aq vap. Atje bie shi dhe ka stuhi. Nuk jam mësuar me këtë lloj moti dhe kam alergji nga dielli. Vala e nxehtit është quajtur Nero sipas perandorit romak që u akuzua se nisi zjarrin e madh të vitit 64 pas Krishtit në Rom. Duke qëndruar tek flakët, ato po vijojnë të jenë problematike në disa vende europiane. Vatra të shumta zjarri raporton në pjesë të ndryshme të Greqisë, përfshirë në rajonin e Atikës ku gjendet edhe kryeqyteti Athinë. Mediat shkruajnë se një person ka humbur jetën, ndërsa janë shkrumbuar hektar të shumtë pyje dhe tokë bujqësore. Gjithashtu edhe në Spanjë, në ishullin e Tenerifes, zjarfiksit po luftojnë me flakët që po shkrumbojnë çdo gjë që u del përpara prej 6 ditësh tashmë. Zjarret kanë ndjekur deri më tani mbi 12.000 hektar pyje në parkun kombëtar që rrethon vulkanin Teide. Me mira persona raportohet të jenë evakuuar.